Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Mënyra se si ecni zbulon shumë për personalitetin tuaj. A i kishit menduar ndonjëherë se mënyra se si ju ecni tregon shumë çka për personalitetin tuaj të vërtet? Nëse ecni gjithmonë me nxitim, pa hedhur sy të rrotull, dhe pa u shqetësuar se mos pengoheni gjatë rrugës, ju jeni një person produktiv, jashtëzakonisht i logjikshëm dhe inteligjent. Por prirreni të nënvlerësoni njerëzit për shkak të konkurrencës dhe agresivitetit tuaj. Dhe ky është vetëm një nga tiparet që zbulon duke ju referuar mënyrës suaj të të ecurit. Më poshtë, janë disa të tjera interesante. Mos ecni me hapa të mëdhenj. Nëse ecni me hapa të mëdhenj, me gjoksin përpara dhe shpatullat mbrapa, kjo vlen për shkak se ju dëshironi njohje dhe keni nevojë për vlerësim. Ndoshta, ju gjithashtu ecni shpejt dhe në një mënyrë të gjallë. Ky lloj personi i do sfidat. Shumë politikan i përkasin kësaj kategorie. Nëse zakonisht esin duke lënë që pesha e trupit të bjerë në këmbët tuaja dhe të kërkoni kontakt me sy me njerëzit që ecin pranë jush. Atëherë, ju pëlqeni të ecni e të bëni rrugën bashkë me personat të tjerë. Ju jeni miqësor dhe i ngrohtë. Nëse ecin nga dalë dhe me kujdes, me sy drejt dyshemes dhe krahët të ngjitur në trupin tuaj. Kjo ndodh sepse ju jeni lloji personit që nuk ju pëlqen të ndërhyni në hapësirën e të tjerëve. Ju jeni një person introvert dhe jo shumë shprehës. Të ecni me hapa të vegjël? Ju jeni ndoshta një person egoist. A i lëvizni krahët gjatë kohës që ecni? Ju jeni një person shumë i prekshëm dhe i pambrojtur. Nëse esni duke tundur vitet, kjo do të thotë që keni frikë të bini dhe të lëndohoni vetën. A jeni një nga ata që ecin dhe bëni aktivitetet të tjera në të njëjtën kohë? Pra, ju jeni një person shumë krijues dhe imagjinues.